në atë po dën e dikushme ku njerëzit votonin se për këtë po flasim. Atëherë, cili është kushti që bën Zoti Berisha në Bashkimin e Lirë? Të pranojnë Sali Berisha kryetar partie. Partia Demokratike Zyrtare nuk ka të pranuar kurrë të vendit. Zoti Gjermarka ka shtrirë dorën në informë drejt për drejt në intervistën e dhënë për kolegun tim Osman Safa. Ka thënë që ne ftojmë edhe Zotin Basha, edhe të gjithë që ftojnë, çfarë do të thotë? Që është kryetari i grupit të drejtimit. Po shëshë tjetër është e njëri ju, ne frasim se qëfar përfajson në vetë vete zonë Gjermarka e pastaj, se si e njëri ju për inatë personale, ose jo, kjo është shëshë tjetër edhe pak rëndësi ka për publikum. Unë nuk kemë inatë personale me njësë, unë kam për beteja politike, nuk kam për beteja për një vënd puna në partijë, unë personalisht. Dhe nuk i njohë politikisht asë një ata zotërit, sepse po të një herë, të gjithë piruetat e tyre, janë pirueta, nuk janë vizje politike. Po ta them një herë, personalisht, dhe pse aty në PD-s, ma ke bërë të pyetje edhe tjetër. Dhe them që lëvizja politike ime edhe ftesa e bashkës politike, sepse kur jam përplasur me Lul Bashën, jam përplasur për lista 2017, për vendimarrjen arrogante dhe për mënyrën jo transparente të marrjes vendime në Partinë Demokratike. Dhe sot që Zoti Basha thot, dua lista të hapura dhe dua të vendos një vit para listën e deputetëve, kjo është transparencë dhe i shërben përfaqësimit të vullnetit popullor në parlament në Ashër dhe përfaqësimit demokratëve në parlament në Ashër. Kurse këta nuk kanë të probleme dashur, biles këta kanë qenë kamikazë dhe Lulzim Bashës kur janë marrë të vendime. Ju do t'ju në News 4 në emisionin e Sokol Ballës, kur që këtu, ju keni një video, një emision, të Zotë Gjermarka me Topallin dhe me Patozin që u kanë zirë sytë, pse ishin kritik dhe Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike. Dakord. Tani, si t'i shpegoj unë këto? Për të mirë të lutem, jo sepse më duhet të merrem me thelbin e PD-s. Ky është thelbi problemi. Problemi është tani grup pragmatist, të cilët duan një vend pune sepse po e thon troç. Këtë ka 15 karike deputetit, këtë ka 45, kemi më shumë shanse të bëhemi deputet. Për këtë çështje, shqiptarët nuk kujtesin fare. As për karrierën time, as për Gjermarkën, as për Bardhin, as për Bashës, as për Liberin. Shqiptarët duan një zgjidhje, duan rotacion vetë tjetër. Rotacioni si do ta fitoni? Ja, pra këtë se tani këtë ju paragjykoni si këtë grupimin. Po gjykoj moralisht, nuk po se ju nuk e dini se çfarë do përfitojë kjo opozita e bashkuar e rithemelimit nesër. Nuk keni marr akoma, s'keni nga dini në këtë. Po 2021 kur ishin bashkë të gjithë, me gjithë partinë atë rezultate. Çfarë rezultati mohon? Ka unë pyetje për ju tani. Po tani mund të japim tabelat e rezultateve. Po gjithë mund. Po kanë humbur zgjedhjet. Po të kërë fraktë e dim në të gjithë. Atere, kur bashkë... Se ju pretendoni të fitoni në maxhorancë, ju pretendoni të fitoni në mbështetjen e elektoratit, mirë që keni humbur si ju që jeni Partia Demokratike Zyrtare dhe rithemelimi, jeni shumë larg me qytetarët. Kemi thënë ne që do fitojmë zgjedhjet? Atëre bëni çmos të bashkoheni të gjeni gjuhën e përbashkët që ju të fitoni terren në elektoratin tuaj. Ne kemi thënë vetëm një kusht, që është i panegocueshëm dhe nuk do negociohet kurrë. Për sa kohë Sali Berisha pretendon të jetë kryetari opozitës, dhe kryetari i PD-s nuk ka bashkim. Po nëse ne dhe Zoti Bardhi si tani është nën kryetar dhe nesër duke ju referuar bëjmë një hipotezë sepse ne nuk e dimë të ardhmen se si do të shkojë çështja e Zotit Berisha, dimë që ai vjen të qëndrojë në arrest shtëpie, rrezikon humbjen e mandatit në këto kushte pas vendimit të gjykatës, po nëse posti i tij do të merret nga Zoti Bardhi, po e supozojmë, shumë është përfolur që mund të jetë një nga kandidatët. Se ke shkuar puna deri këtu që kamun hoka të vëre gaz Bardhi, mund të isha shumë i gëzuar. Çfarë do të bëni ju si Partia Demokratike Zyrtare, mishin se Zoti Berisha nuk e di, nuk e doni, do t'i lini pas mërit për të bashkuar dhe për ta forcuar këtë parti? Nuk ka si mërit, kurse këtu, më faqë për ta them. Mërit me njëri tjetër, nuk ka si mërit me njëri tjetër, nuk ka politikë, nuk ka si mërit me Lulzim Bashi, kam për 6 vite debat, të kam treguar që s'kam mërit personale masi. Se ju dini retorika që është përdorur ka qenë. Zoti Kulluri kur ju bëj pyetjen juve ju jeni profesorë së Partisë Demokratike Zyrtare. Ka fjalë të gjithë në tërësi se pa diskutim që ju ndoshta jo, po. Atëherë, do të kemi parasysh një. Sipas, unë do isha shumë i gëzuar që ai grupim të vinë të vendosë Bardhin para dhe vesh kohën pas sepse tregon që nuk kanë asnjë projekt politik. Zero. Nuk kanë asnjë projekt. Po s'kan si vetëm projekt politik aty është rrim poshtë balkonit që të mbajnë Sali Berishën politik. Po edhe projekti i Zotit Basha kush është? Ne bëjmë presion ambasadave për të që Sali Berisha është një faktor i cili duhet marrë parasysh. Ndërkombëtarët, ata që kanë shpallur nën grata, kanë mbështymin janë të zënë me punë tjera dhe nuk kanë as pak ndërmend të përfillin Zotin Berisha, sa i vendim ka qenë i prerë dhe i qartë. Tani mua nuk pëlqen mbase, sepse kam pasur kryeminist, kryetar partie, por para këtij fakti, elokuenca është kot, thonë avokatët. Së dyti, do të kemi parasysh një gjë. Bashkimi i opozitës do të jetë parimor për te për shtimin të Zotit Berisha si deputet të opozitës, që është kushti i domosdoshëm. Do të besoj që
Po që për Gazmen Bardi, partia ka dhe ustalar, jo nuk ka nevojë të jetojë nga Qirag. Cilë janë ata? Po ustaj Gazmen Bardi ka qenë në Lulzim Basha kryetari i tij, që ka propozuar vitin 2018. Edhe pa Gardi. Po tani zotin Basha kemi provuar në ndryshimin e Partisë Demokratike edhe më herët e kemi parë dhe tani nuk po shohim asnjë program konkret asgjë edhe pse ai e ka premtuar në rikthimin e tij që nisi.